Fredi Bellerit, i cili vetëm pak minuta më parë ka fituar lirinë. Përshëndetje Mikel. Të përshëndes Fiorin. Po në fakt unë ndodhem para ambienteve të gjykatës së shkallës parë të rrethit të Fierit ku para ndoshta 7 minutash është larguar me automjetin e burgut edhe Fredi Bellerit, i cili ka qenë në gjykatën e shkallës parë së Fierit ditën e sotme, pra nga ora 10 deri në këto momente që flasim Fredi Bellerit ka qëndruar në ambientet e gjykatës së shkallës parë për të njohur me ato çfarë do vendoste trupi gjykues. Në fakt sipas avokatëve të Fredi Bellerit çështja sot pra gjykata e shkallës parë sot është mbledhur për të vendosur dhënien e lirisë me kusht Fredi Bellerit, pasi sipas avokatit të tij Fredi Belleri do të kryente edhe 6 javë burg dhe më pas do liroje. Po për shkak të sjelljes tij të mirë në ambientet e burgut të Fierit, ditën e sotme gjykata e shkallës parë të rrethit të Fierit i kanë dhënë lirimin Fredi Bellerit në ambientet e kësaj gjykate fundohemi aktualisht. Në fakt Fredi Belleri është larguar drejt ambienteve të burgut të Fierit ku dhe atje pritet që të lirohet nga pasi të mbarojë edhe procedura e punonjësve të burgut, pra e oficerëve të burgut për lirimin e Fredi Bellerit. Në fakt në ambientet paraburgimit, në ambientet e gjykatës shkallës së parë të rrethit të Fierit ku ndodhemi aktualisht, ka dhe disa media të ardhur nga Greqia të cilat janë duke raportuar për situatën që ndodhemi aktualisht, pra për lirimin e Fredi Bellerit. Zotit Belleri para gjykatës së Fierit? Jo, faktikisht në këto momente që flasim, ndoshta edhe në ora 9 apo 10 kur ka mbritur Fredi Belleri, nuk ka pasur mbështetës të tij apo dhe familjar, vetëse mediat e qytetit. Si e komentojnë mediat greke? Na sa mundesh të kuptosh. Si e komentojnë mediat greke këtë lajm? Duket lexohet euforia. Nuk mund të themi që ndjejnë në fytyrën e tyre ndonjë lumturi për lirimin e Bellerit, po thjesht ato kanë raportuar atë çfarë ka ndodhur në ambientet e gjykatës, pra ose më saktë vendimin e gjykatës që ka sparë të rrethit Fierit për lirimin e Fredi Bellerit. Duhet të kuptojmë Fiori që Fredi Belleri ka pothuajse 15 muaj burg, që ndodhet në ambientet në burg gjithë e Shqipërisë. Në fakt ai u arrestuar në datën 12 maj të vitit 2020 në ambientet e një lokali në qytetin e Imarit dhe që në atë periudhë Fredi Belleri ka qëndruar në disa burgen, mund të themi se një muaj e pak ka qëndruar në paraburgimin e Vlorës, më pas drejt Tiranës dhe ka më shumë se 7-8 muaj që Fredi Belleri ndodhet në ambientet e burgut të Fierit ku dhe aty pritet që në orët në vim të marrë dhe lirimin pra dhe të lirohet për të shkuar drejt Imarit apo ndoshta edhe në Greqi. Të falenderoj shumë, Mikel, për gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit për lidhjen. Punë të mbarë. Do të kalojmë publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.